Grupi i dialogut mes majorancës dhe opozitës është mbledhur për herë të tretë për të koordinuar vijimin e punës për reformën zgjedhore. Deputeti i Partisë Demokratike, Oert Bylykbashi, në përfundim të mbledhjes u shpreh se ky grup nuk do të adresoj vetëm çështjet me karakter teknik, sepse më shumë se hartimi i ligjeve, problem është vullneti i qeverisë për zbatimin e tyre. Ajo që u la detyrë, ekspertët do të harmonizojnë në një dokument të përbashkët, çështjet që trajtohen nga ky grup i dialogut në kuadër të reformës zgjedhore. Ajo që është rëndësishme është që nuk do të mbetet pa diskutuar asnjë çështje, jo vetëm nga ato që janë me karakter teknik, po mbi të gjitha çështjet me karakter politik do të trajtohen nga grupi i dialogut, sepse zgjedhjet në të gjitha rastet nuk janë çështje vetëm sa mirë shkruhet teksti në një ligj, po sa vullnet politik ka. Bylykbashi bëri të ditura edhe dy prioritetet e opozitës në grupin e dialogut. Rikthimi edhe një herë tek marrëveshja 5 qershorit, përsa i përket çështjeve të një karakteri politik, e cila është mosprekja e sistemit zgjedhor, pra mosheqja e koalicionit ashtu siç funksionon. Po praktikisht a themi të japim listën e hapur të partive politike. Në kuadrë të kësaj do trajtohet absolutisht dhe në përputhje me standardin më të mirë të 90% të shteteve që kanë lista të hapura, edhe çështjen e vendimit gjykatës kushtetuese. Dhe prioriteti tjetër paralel me të është, po që përfshihet marrëveshjen e 5 qershorit, është pikërisht rekomandimet e OSB Odirit. Si pas Oert Bylykbashit, rekomandimet e OSB Odirit, si fshehtësia e votës, përdorimi i burimeve shtetërore në zgjedhje, apo presionin ndaj administratës publike, përkojnë me pretendimet e opozitës të ngritura gjatë këshillit politik për marrëveshjen e 5 qershorit.